Janë kryer 2252 testime në 24 orët e fundit dhe kanë rezultuar pozitiv 795 qytetarë. Pavarësisht përpjekjes së mjekëve, kanë humbur jetën 17 pacientë me SARS-CoV-2 pozitiv në spitalet COVID. Në 24 orët e fundit në vend janë kryer 2352 testime, prej të cilave 320 janë testime të cilat janë kryer për arsye depistimi. Në 24 orët e fundit ka rezultuar pozitiv 795 qytetarë. Rastet pozitive të konfirmuara në 24 orët e fundit janë identifikuar në këto bashki: 236 raste në Tiranë, 58 në Durrës, 52 në Korçë, 51 në Vlorë, 50 në Berat, 42 në Fier, 35 në Kruj, 29 në Pogradec, 27 në Durrës, 20 në Gjirokastër, nga 19 raste në Shkodër, Saran, 18 në Tropoj, 16 në Gramsh, 15 në Mirdit, 13 në Tepelen, 12 në Mallakastër, nga 11 raste në Kurbin, Lezhë, Mat, 10 në Kuçov, nga 7 raste në Has, Dibër, nga 5 raste në Lushnjë, Delvin, nga 4 raste në Malsi të Madhe, Bulqiz, Kolonj, 3 në Devol, një në Kavaj. Në 24 orët e fundit janë shëruar 388 qytetarë, duke çuar numrin e shëruarve 16230 që nga fillimi i epidemisë. Aktualisht në tre spitalet COVID po trajtohet 439 pacient, 16 në terapi intensive, 5 pacient janë të intubuar. Me gjithë përpjekjet e mjekëve, në 24 orët e fundit kanë humbur jetën 17 qytetarë me SARS-CoV-2 pozitiv në spitalet COVID. 4 qytetar nga Durrësi, 3 nga Tirana, 2 qytetar nga Fieri, 2 nga Korça, 1 qytetar nga Skrapari, 1 nga Kuçova, 1 nga Gramshi, 1 nga Lezhë, 1 qytetar nga Dibra, 1 qytetar nga Kavaja, nga mosha 37 deri 86 vjeç. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i shpreh këshillime familjarëve të të ndjerëve. U drejtohemi me një apel për të gjithë qytetarët që të bashkëpunojnë në kufizimin e përhapjes së infeksionit, duke respektuar rregulla, duke mbajtur maskën, duke shmangur grumbullimet, duke ruajtur distancën dhe higjienën. Për çdo shenjë të sëmundjes, duhet të kontaktoni mjekun tuaj të familjes nëpërmjet linjës së gjelbër për fala 0800 20 20. Mund të lidheni me mjekun e familjes dhe të merrni informacionin e nevojshëm për COVID-19. Urgjenca kombëtare është 24 orë 7 në shërbim. Telefononi 127 nëse dyshoni se jeni të prekur nga COVID-19 dhe për çdo urgjencë mjekësore.